Kryetari të komunës së Pustecit Edmond Temelko i është caktuar mase para burgimit prej 30 ditëve me kërkesë të prokurorisë speciale publike. Gjykata themelore Shkupi 1 sot ka informuar se masa e para burgimit Temelkos i është caktuar për rastin Titanic, ku dyshohet se ka marrë pjesë në parregullsi gjatë zgjedhjeve lokale të vitit 2013. Këshilli penal i repartit për krim të organizuar dhe korrupsion pranë gjykatës themelore Shkupi 1 Shkup, duke vepruar në bazë të propozimit të prokurorisë themelore për ndjekje të veprave penale, që dalin nga ndjekje e paligjshme e komunikimeve, për përcaktimin e masës së paraburgimit kundër të akuzuarit E.T. në një seancë të paralajmëruar për më 25.9.2017, menjëherë pas pranimit të propozimit nga gjykata, solli vendimin me të cilin pranon propozimin e PSP-s dhe të akuzuarit i ka caktuar masën e paraburgimit në kohë zgjatje prej 30 ditësh. PSP ka kërkuar paraburgimin për Temelkon për shkak se ai ka kaluar kufirin e Maqedonisë me pasaportë të Shqipërisë dhe nuk është paraqitur në gjykatë një herë në javë. Nga ajo që unë e kam si të dhënë për momentin, është se paraburgimi është caktuar me kërkesën tonë. Ne kemi poseduar informacion se i akuzuari e ka kaluar kufirin dhe nuk gjendet në Maqedoni. Për detaje tjera nuk mundem për momentin t'ju informoj. Kundër Temelkos është lëshuar fletares ndërkombëtar, ai është i akuzuar në rastin Titanic për parregullsi zgjedhore, gjezësisht për vepra penale të bëra kundër zgjedhjeve dhe votimit.